Kryesore është që të bën të mendosh, fillon dhe kujton momentet e lumtura të kaluarën që i kemi kaluar së bashku, sikurse edhe u potencuar nga rastet dhe e ke shumë vështirë t'ju kthesh shpinën atyre situatave, atyre momenteve të bukura. Pastaj kjo bëhet akoma më e vështirë kjo situatë kur çiftet apo bashortët kanë fëmijë. Sepse natyrisht ndarja mes trungut familjes apo familjes është bukur e vështirë dhe sidomos kjo bëhet akoma më vështirë në një mentalitet apo kulturë, por edhe rrethona socioekonomike në të cilat në përgjithësi jetojmë ne si shoqëri shqiptare. Por më lejoni ta potencoj që shpesh herë po jepet konotacion apo ngjyrime se cila njëra apo pola tjetër e përjeton më rënd divorcin. Ta kemi të qartë këtë fakt që emocionalisht të dyja palët e përjetojnë rëndësi burri, apo ashtu edhe gruaja, apo të divorcuarin në këtë rast. Ndërsa në aspektin ekonomik, jo vetëm në shoqërinë tonë, por në çdo shoqëri, edhe në shoqëritë më të zhvilluara të sot, gjinia femërore e përjeton më rënd, për faktin se në përgjësi të ardhurat për gjinin femërore janë më të ulta se sa për gjinin mashkullore. Dhe vetë fakti që janë më të ulta, kjo e bën më të vështirë jetën për gjinin femërore dhe si do mështë pas një darjes. Dhe një shtetë si joni që nuk i ndihmon asgjë, e vështirëson akoma më shumë, sepse e patëm rastin nga Norvegjia që shtetit të ndihmon. Kjo është, ekonomikisht e kam fjallë. Sigurisht, kjo është një prej shqetësimeve që na preokupën të gjithve si shoqëni, po besoj ata që njohin dhe merren me këto tema. Por mos harrojmë një fakt tjetër që nuk u përmend këtu dhe pak fare trajtohet në për emisionet e ndryshme, është punëtorët social, qendrat për punë sociale. Kush janë ata punëtorë social? Lind pyetja. Keni parasysh, në gjitha qendrat për punë sociale në Kosovë, më shumë profile ka të tjera se sa vetë punëtorë social. Dhe kjo është për të ardhur keq në shekullin 21. Nëse kujtojmë atë intervistën me bashkëqytetarën tonë Norvegji, tha marrveshjen e kanë bërë të një zyrë që është në komunë, që po supozoj është punëtori social. Sigurisht, kur u përmend stigma sociale, shikoni, ne sado që kemi arritur, kemi evoluuar si shoqëri, akoma ka shumë gjëra që na përcjellin pas. Për shembull, nëse qoftë se shkojmë për të kërkuar një ndihmë, një këshill tek psikologu, ne disa herë kemi atë pikpyetje në vetvete, atë shkojmë apo jo, nga frika se mund të stigmatizohem, paragjykohem etj. Dhe ky është një gabim fatal, se sikur ne të kërkonim ndihmë profesionale, në këtë rast psikologjike, para se më ardhej deri te ai momenti kur kërkohet ndihmë juridike, mbase shumë gjëra do të ishin të kaluar, mbase edhe shumë gjëra kishin me u përmbyll më me lehtësi, por ne nuk e bëjmë këtë. Aq më tepër u përmendën institucionet, keni parasysh, sikur se e potencova. Shkojmë në qendrat për punë sociale për të kërkuar ndihmë profesionale, kush janë ata që punojnë aty, mund të jenë kimist, mund të jenë ekonomist, mund të jenë profile të tjera, por shumë më pak ose në rastet në një pjesë të konsiderueshme të qendrave për punë sociale nuk kemi profesionist adekuat fushës që merren ekskluzivisht me këtë fushë. Edhe psikologët në qendra për punë sociale që duhet të jenë aty. Do të flas me kushtrimin tani sepse aspektin ligjor të gjithë po e shohim që është themi pengesë. Ndoshta edhe shkaktar pastaj gjitha vuajtjeve të vazhdojnë. Ose ka degradu. Ose degradon. A janë edhe punëtorët e gjykatave të qemi, edhe prokuroristë, themi kështu, një farë mënyre të ndikuar nga aspekti kulturor dhe në punën e tyre? Po, pikërisht një pej arsyeve, sepse ky zinxhiri institucional nuk funksionon si do duhet funksiononte, është edhe fakti se policët, do thotë prokurorët, gjyqtarët nuk zhvishen nga identiteti i tyre si qytetar të këtij vendi. Identiteti kulturor në këtë rast. Identiteti kulturor po edhe si pjestar të kësoj shoqërie dhe që të kryen vetëm atë punë për çka janë të veshur ose për çka janë të paguar, të ngarkuar në institucionin konkret. Dhe e thanë edhe parafojset që... Nuk janë vetëm mashkuj policia apo gjyqtarët, ka edhe femra. Unë kam dëgjuar
prokurore, do të thotë prokurore që ka qenë ose police që ka qenë ngarkuar për luftimin e dhunës familjes që të thotë në tryezë të rrumbullakët publike, që të thotë se ne femrat nganjëherë e meritojmë nga një shuplok, për shembull. Do të thotë falë që është edhe ministra që thotë kom kaluar në për këtë problem, kam dëgju, se mos me kalu edhe jo. Do më kam dëgju, kam dëgju... Par problemi ka kalu ministra? A, divorcit edhe krejt problemet që kanë pasu. Thot kom kalu unë. Kam dëgju vet femra në pozit për të luftu fenomenin që të thonë se ky fenomen është i pranushëm për to, ose është në regull, që ty lënë me kuptu se vet institucionet më përpara nuk janë të gatshme, dhe nuk e vendosin fenomenin në prioritet për ta luftu ose për ta adresu. Për shembull, është shumë e thjeshtë çështja e divorcit me padi edhe ndarjes së pasurisë. Të dy këto çështje janë kontestimore, do të thonë janë kontestuese. Ku gjykata duhet të hulumtoj faktet se çka a ka hapësirë për një çift që të rregullojnë raportin e tyre bashkëshortor, edhe që ribashkohen apo duhet pa tjetër të divorcohen. Dhe në të dy këto procedura, si në ndarjet pasurisë, si në divorc, gjykata duhet të hulumtoj fakte, duhet të vërtetoj fakte. Dhe çuditërisht, do më thonë edhe pse në ligjin për familjen, për shembull, nuk është që këto dy çështje duhet të trajtohen ndaras, do më thonë që çështja e shkurërzimit dhe çështja e ndarjes së pasurisë së përbashkët të trajtohen si dy raste të veçanta, mirë po praktika gjyqësore, do më thonë, i ka dhënë prioritet shkurërzimit, do të thotë që më përpara ta shkurërzojmë një çift, do më thonë që të mos i lëmë ata të jetojnë bashkë dhe të zgjidhim çështjen e fëmijëve alimentacionit, ndërkohë që për ndarje të pasurisë le të shkojë në kontest të rregullt pronësor. Do thotë, për shembull, ti nëse bën një padi për vërtetim të pronësisë në gjykatën themelore në Prishtinë, afati minimal që duhet të presësh është nga 5 deri në 10 vite. Do thotë që të marrësh një vendim në shkollë të parë. Dhe kështu që kjo çështja e ndarjes së pasurisë përbashkët hyn me automatizëm te gjithë këto konteste tjera për pronësore. Domethënë sikur kur ti e blen dhe e shet një banesë me kontratë dhe ka ndodhur diçka keq në atë marrëdhënie kontraktuale, gjajshëm është edhe për një çift ose për dy bashkëshort, ish bashkëshort, që të vërtetojnë se sa ka kontribu njëri, sa ka kontribu tjetëri, sa i takon njëri, sa i takon tjetërin. Për të mos hy tek disa arsyetime nga njëherë që i gjejmë, që ato lulja i din shumë mirë, për shembull kontributin e gruas në familje, gjykatat në Kosovë praktikisht e barazojnë me një pagë të një pastruese ndoshta, ose me pagë minimale në Kosovë që është 170 euro. Dhe më thonë, për të qenë nën e 1, 2, 3 apo më shumë fëmijëve dhe për të kujdesur për punë të shtëpisë është e barabart me 170 euro, dhe më thonë, për gjykatat e Kosovës. Prandaj, problemet janë strukturore, do me thonë, nga ato baziket elementare që i përmendi Lulja, për shembull ku ka vendim për mas të përkoshme në një anë, dhe në anën tjetër a institucionin që është përgjegjës për zbatimin e ati vendimi, shkarnë dhe vepran këtë diçka kunder. Jemi në 10 minutat e fundit. Interpretimi i ligjit, këto dispozitat kontestuese që janë se sa është kontributi, që ka konsiderohet kontribut dhe të tjera. Resul. Jemi në 10 minutat e fundit. Kemi bërë disa voksa. Po, kam diçka për të shtu këto, se është çështje me rëndësi. Kjo që e tha për ndarjen e pasurisë, që ndahen në dy pjesë, për kundër që dhuna në familje duhet të ketë prioritet që të zgjidhe, do të thotë. Edhe rastet, kur është involvu me dhuna në familje, prapë se prapë, ndarja e pasurisë zgjatë 5-10 vite. Për temën e pasurisë, ta premtoj publikisht se do ta bëjmë një emision të veçantë. Sepse sot nuk mund të zgjidhim të qështje. Dhe më thonë pasuria që duhet të... Shumë e gjonë si temë, është komplekse dhe duhet shumë... Tani, për arsye kohë, ne do të transmitojmë disa voksa, ku e kemi bërë një pyetje paksa provokative, ndoshta nuk përkon atë shumë edhe me bisedën, dhe pas voksave nga një fjalë të fundit nga ju për këto emision që ta përmbyllim. Ndjekim voksat opinionet e qytetarëve. Thank you.
A mendon që e lëshon burri grun, a gruja burrin? Ne, gruja burrin, burri grun? Po. Po s'farë kur të bohën ata dy pasë e lëshon një unë i tjetërin korreç. Qka mendon për që të shpreje? A shpreje, shpreje, alloj shpreje, bëllë mira. Bëllë mirë se kur se lëshon për qep, heç, veç për zërë. Nuk i di. Dyjat në shta. Jo, vallaj, gruja në shëburën, që burë kur për ybë, se së në martuhet, më kur e gruja në martuhet gjithë fërën. E që mendon për që shprejë, në elë shënë burë, gruna, gruja, burë? Kanë të dhe dhe burë, grunë, edhe gruja, burën. Vallaj, gruja, burën, 100%. Pse mendon ashtë? Qa zhjo të zdijë në zërma, veqë, ja, ja, ma mirë asë një unë në mësë milion. Po, vëzë ma shumë mendon që grua? Asha zhjët e gëtë të drejta ma shumë jo kanë dhonë. Tane, qashtu, sistemi orë qashtu ku, orë qashtu suj, në burra cima të urë, dzehere, për qata. Dalon prej për para, sepse jonë tira e sanë në loj, tira sanë e ndryshe bohën bisedat, ndryshe muabetet, ndryshe jonë nejat, është nivelli maj lartë, është nivelli i edukimit maj madhë, kështu që të dytë mënohën që edhe të keqen edhe të mirën të bojnë zbashku. Këtë varët prej rëthona. E kush menon që mundet me lonë ma shumë gruja, a burri grunë? Në rëthona të Kosovës menoj që gruja burë. Se? Se gratë jenë dominu me ma shumë për burë. Në mendoj që burri grunë. E burë? Se aj, në mendoj që burri... Këtu në Kosovë është burri pak ma i lirë, pak ma agresiv, më në që burri. A shumë shantë me lion gruja, burrin a burri grunë? Për sot e këri vjone? Burrin. Për sot, po. Për sot, edhe në jam me këtë shoqen të akartë. Se mba pora ta shfemnët pak i ka nërë dhe drejta, ma shumë edhe pala. Femnët për të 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 Po ta shkojnë në sotit se di, mua mërmenja për në Kosovë që burrat më përpara, për shka që financiare, e gruja ka nështë më vështirë, se vetë me jetu, me financu, është pak problem. Të respektu me konë ma shumë nonën e femnës, e gruës, po ata jenë të dy persona me një trupë, që përthom ma shkurtë, do të konë vetëdishëm. Përgjithësi është e barabartë. Edhe më varët prej përsurin, varët kush është iniciatori që nuk funkcionën. Kruja burë, se di, dyja. Të dyja. Të dyja. E ndi të sotit që shpo funkcionën ma shumë? Për tash burë ati nërtu, pa. Po me nëjë që është do, po bëjnë ma shumë atë grave, se di. Varët rëthona në e farë tjetër, pëse në punë e gjelozia diqka, pëse për rënë e kolegë, pëse për delë, andë e kënena drejka, darka, si sene. Dhe që atyri në fitili dhe më sa në eksplodon. Dy anshme mësoj. Burri grunë e gruja burri. Se di jo laune, për kur gjë se kësha lënë grunë? Për kur gjë? Për kur gjë që. A më e la? Së dhe la. Temi në studio, këto ishin voksat, një pytje pak sa provokative. Lule, si të duken? Po, mirë, edhe përgjigjet ishin të balancume. Kishte nga kjo anë, kishte nga mendimet të ndryshme, do të thotë. Në përgjithësi, po vrehet që jënë ma të relaxum. Qa deshta me shtu, në lidhje me këtë, nuk arrita ta them, në momentin kër e diskutum që ka para gjukime ndaj nanave divorcume ose grave që më ndërmarin këtë hapë, në fakt, do duhet të ishte pikrisht shtu si që tha dhe Djola, që të shifet se ato gra janë gra të forta, edhe janë, se me dalë vetë dhe me mbroj dignitetin tëndë, mësme leju me të në përkambë digniteti asë gjo në jetën tënde, kjo e tregon një forcë, edhe këto gra kalojnë për sfidat shumëta, edhe do të respektohen për guximin që e kanë edhe respektin dhe vetë vetës që e kanë. Faleminderit shumë, profesor.
Sigurisht që shumë të rinje para se të hynë martese, shikojnë martesën si një këpsht me lule, si në diçka që vërtet shkojnë për mrekulli. Dhe jo çdo herë kjo ndodh. Realisht duhet me lule. Me lule. Okej. Do të thonë një kopsht me shumë lule. Mjafton një. Po. Natyrisht se çdo ndryshim kohor prej beqarisë në jetën martesore i përcjellet me shumë sfida, me shumë risi, me shtohen detyrimet, shtohen përgjegjësitë. E kështu me radhë, dhe për të mos ardhur drejt tek situata e divorcit, natyrisht që duhet të ketë një përgjegjësi të madhe nga të dyja palët, por edhe një durim, kjo arrihet përmes një durimi, por gjithsesi që të mos t'i jepet fund ndarjes së familjes, sepse ne po ta kemi gjithmonë konsiderim se këtu nuk ndahen vetëm dy individë, ndahen fëmijë, ndahen rrethi social me cilën kemi jetu për një kohë gjatë e kështu me radhë, natyrisht duhet shfrytëzuar edhe atomin e fundit në mënyrë që për t'i dhënë jetë gjatësi martesës. Duhet jetë të dy anshme, mirë. Sigurisht, po flasë në të dy aspektet, në të dy anshme. Mirë po jo që të shkohet drejt atë nivel sa që të ketë dhunë brenda familjes dhe natyrisht ajo të manifestohet në përditshmëri dhe të ketë efekte anësore negative edhe tek çifti, edhe tek fëmijët, por edhe tek anëtarët e tjerë më të familjes më të gjerë kështu me radhë, sepse kjo padyshim pra nuk i prek vetëm dy individët, kjo pastaj zgjerohet dhe prek edhe shumë por tjera. Faleminderit, avokat. Shteti dhe institucionet patjetër duhet të funksionojnë në mënyrën se si është e përcaktuar me ligj. Do thotë dhe edhe pse kjo thënie tashmë bo klishe, mirë po me të vërtetë duhet të bëjnë një hap prapa dhe të lexojnë atë që a shkruan në ligj dhe jo të hynë në zyra në institucione me ato paragjykimet ose me idet nga familja, nga shoqëria të cilat ku janë dëshmitar dhe sigurisht shtetin përgjësi, qeveria duhet përfundimisht të kthej sytë nga familja, nga mbrojtja e fëmijeve dhe mbrojtja e familjes, sepse në fund fundit ku është esenca ose ku është poenta e lidhjes së martesës, ndërmjet një çifti nëse nuk ka mbështetje nga shteti, nga shoqëria dhe nga institucionet në mbrojtjen dhe kultivimin e asaj martese. Sepse gjithkund, do thot, ideja e lidhjes së martesës edhe ligjërisht është për të gëzu këtë mbështetjen e shtetit dhe institucioneve shtetërore kur vjen momenti ose kur ka momente krizash në atë martesë. Prandaj është fatkeqësi që shumë çifte në Kosovë ose shumë tashmë çiftet të cilat janë në procedurë të divorcit nuk e gëzojnë këtë mbështetje dhe këtë nuk e gëzojnë këtë përkrahje nga institucionet shtetërore në mënyrë që jeta të vazhdojë edhe pas divorcit edhe pas ndarjes. Faleminderit shumë, Dëshira. Unë po duam u lidh me këtë intervistën e fundit, çysh e quajte? Vox Popa. Edhe aty më la përshtypje shumë se edhe aty e parë sa shumë po paragjykuam, shumica e intervistuese thanë që femrat janë ato që po dojnë munda. Zdia për esheni prapë këtu është ajo lufta kundër femrës. Ironia e kësaj punës që femra është kundër femrës kërësirëse edhe që ato e panë që tash. Tema e divorcit, këto temat janë lypin shumë, ma shumë me u elaboru, ma shumë me u folën, shumë komplekse edhe me një emision së mundë është po thuj se kur gjo me bo, nështë ta veç knaci mu mërë mirë për Diolën, që aqë me sportivitet, aqë mirë e ka përjetu edhe krejt, po fatkeqësisht na në Kosovë, kjo gjendje është e mjerushme. Shpesh herë qikat e reja, ose dikush që e ka temperamentin e shkurt, mundet shpejt me u të ndu prej një video si Diolës dhe me thonë, u sa mirë, abden tash mirëna me vetën, në një nadalë jam ri, po jënë edhe shumë faktor tjerë. Që që ka njëherë po mdu këtë kjo si kur me konë edhe promovuse. Edhe në si kur jo nuk durohet, edhe në shpesh herë duhet me bo dhe kompromis. Nuk është mod muda. Jo në efekte tansore.
nuk është mod, nuk është mirë, po në anën tjetër dhe nuk është mirë me jetu, dhe më tonë janë dy anët medaljes. Po kur të mbri deri të këmbarja, është mirë që ta marrim shembulin e njërës. Kushe determinon që ka arë deri të dëmja? Për që të arsye, po thamë që duhet ma shumë me u studiu, ma shumë me u elaboru, ma shumë me u folë për këtë temë, edhe në është ta ma shumë me investu të këto nana, të këta fëmije dhe në këtë fush. Po, faleminderit shumë. Rasul, ta përmbyllim. Si për fund kë të faleminderaj shumë për mundësinë që ma ke dhonë me shpalos historinë temë për herën e parë në emisionin tënë, është knaci dhe privilegjë për mu. Një kësështë me qenë se familia njët si institucion shumë i shenjtë prej kur egzistojmë si shoqëri edhe si njerëzim, ju bëj thirrje që pavarësisht sfidave ose çka do që kanë të lëshe, më mundu ato të lëshe me i sanu përmes komunikimit, nëse ekziston mundësia e komunikimit, nëse jo, atëherë më mirë është me i jep një dhimbjes fund, kur është në kohë se sa më arë dheri të rastet që shkemi edhe rastet kur edhe ju është marë jeta nanës, fëmis e tjere e tjere. Po e shfrydzaj edhe një mundësi prej këtë në studion tonë dhe mi u bo thirje, me qenë se jemi në fushatë zgjedhore kryetarëve të komunave, me punu ma tepër jo për asfalt edhe për gjona që nështa e shojnë ata prioritare, po me punu në aspektin e ngritjes të kapaciteteve, fillimisht të qendrave për punë sociale, me kriju qendra ku i strehojnë nanatve të ushqyse, ku ju jepët mundësia, me u punësu ato nana dhe me u pavarësu, mos të shohin pushtetin apo arritjen deri tek arrika e kryetarit, vetëm për qashtjet asfaltit, qashtjet gjelbrimit, asaj ose kësaj. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve. Faleminderit shumë. Lule, po më duket hala Facebook-u nuk u rregullu. Dhe ti e the gjatë emisionit, inshallah nuk po ndreqet kurrë. Ndoshta më mirë shoqërohemi prapë me Zveti, se më pa të mend veç këtu. Pra, po bën disa orë pa Facebook. Faleminderit që ishit në Libero. Do ta mbyllim edhe këtë emision me një interpretim të Jehonës. Bendi, fjala është për ju.